Burreli i sezonit të kaluar futbolistik ishte skuadra më simpatike e kampionatit kombëtar të futbollit për kategorinë e parë, duke qënë deri në javën e fundit pretendente kryesore të dalë në superiore. I tillë ishte Burreli edhe në miqësoren e luajtur në Shkodër me Vllaznin. Krahas të tjerave, një merit për ngritjen e Burrelit në këto nivele ka edhe nga kryebashkiaku Matian Agron Malaj, i cili i mirësoren vllaznia Burreli, e ndoqi nga afër në tribunën e stadiumit Loro Bëriqi. Burreli ka qenë një ekip me traditë shumë madhe, ne me punën që kemi bërë kemi arritë që ta ngrimë si futbol, ta qojmë në atë nivele që si që pa dhe ju, apo si që tha dhe ju në vitin kaluar ishim në një lartësi shumë mirë, ku në fakt nuk arritëm objektivin që ne kishim synuar, me gjitha shpresojmë që këtë vit synojmë që të kapim atë ëndrën matiane që është Superliga. Paraqitjen e mirë të sezonit të kaluar, kryebashkiaku Matian Malaj e lidhe dhe me punën profesionale që ka bërë me skuadrën trajneri shkodran Samuel Nikaj. Samueli ishte një trajner shumë i mirë dhe ka qenë kënaqësit punojsh me të. Një ndër trajnerët më të mirë që ka sot për sot, jo vetëm kategori e parë, por edhe superiorja. Kampionati si vjetshëm i kategorisë parë pritet të jetë edhe më i fortë për një vend në superiore, por kryebashkiaku Malaj premton se Burreli do të jetë përsëri me ato pretendime si vitin e kaluar. Burreli pretendon sërish, do të jemi gjithmonë ngarë, gjithmonë betejë. Me formacionin e ri që ne kemi ndërtu këtë vit, shpresojmë dhe jemi pretendent për të dalë Superligë, shpresojmë që me punën e madhe tonë dhe gjithë bashku si ekip dalim Superligë. Në mbyllje, Malaj konfirmon se ashtu si edhe vitet e mëparshme, bashkëpunimi i Burrelit me Shkodrën për të marrë futbollist cilësor do të vazhdoj. Vazhdojmë që të marrim lojtar nga Shkodra, edhe në Vllaznisë kemi lojtar dhe element shumë mirë.